Aleksander Sadikaj u ekzekutua në mënyrë makabër mes ditën e 11 qershorit të 2022 pranë rrethrotullimit të Tegut në Tiranë. Vetëm pak minuta pasi kishte lënë banesën e tij në lagjen Sauk i Vjetër, ku ai qëndronte me qira prej 3 vitesh. Një ngjarje tronditëse për mënyrën se si autorët zgjodhën ta eliminonin nëpërmjet shpërthimit të një sasie lëndë plase të vendosur poshtë sedijes së makinës me të cilën u thonte. Ku hetuesi dyshojnë se ekzekutorët kishin vendosur 500 gram tritol në shasinë e automjetit. Pamje të rënda të atentatit që cënuan edhe një herë fort sigurinë në vend. Ndërsa fati ishte me një drejtues e mjeti dhe fëmijën e saj që poloviste në momentin e atentatit me makinën e saj, që shpëtoi me lëndime të lehta nga shpërtimi i fuqishëm i eksplozivit. Një ngjarje që përhapi panik dhe pasiguri tek qytetarët, pasi u shënuan në një nga akset më të rëndësishme në vend, me qarkullim të ngarkuar. Kupole e policisë së shtetit mbërriti në vendngjarje, ndërsa hetuesit nisën punën, duke mbledhur provat dhe dëshmitë e para. Por çfarë tha në dëshminë e saj e dashura Aleksander Sadikaj, e cila bashkëtonte prej 3 vitesh me të riun Kamemalijaj, një personazh me rekorde të shumta penale, që kishte në pronësi një agroturizëm në vendlindjen e tij, si dhe një lokal në zonën e Selitës në Tiranë. Zakonisht Aleksandri rrinte në Tiranë ku ka një bar kafe në zonën e komunës së Parisit, por shkonte edhe në Memalie ku ka një ferm kuajsh dhe disa shtëpi druri të cilat i përdor për turist. Ai shkonte çdo javë në Memalie pasi interesohej për fermën. Në dijenin time, as Aleksandri as familjarët e tij nuk kanë patur konflikte apo probleme me ndokënd. Por edhe pse dashura nuk pohoi që bashkëjetuesi i saj të kishte probleme, siç e theksuam edhe më lart, Aleksander Sadikaj mbante mbisuve disa ngjarje të rënda. Ai ishte i njohur si një person me precedent penal të theksuar në fushën e vjedhjes, krimeve ndaj personit, si dhe ndaj narkotikve, të cilat janë disa nga pistat ku policia po heton mbi vrasjen. Në vitin 2019, ai ishte përfshirë në një ngjarje të rëndë në Sarandë, ku tentoi të vriste me thik 40 vjeçari nga Vlora, Berti Tahiraj, pranë kanalit të Cukës në Sarandë. Ndërkohë që krahas akuzave si autori disa vjedhjeve, disa vite më parë, ai dyshoi se kishte kryer një vrasje në kryeqytetin grek Athinë, vrasje e cila mendohet se është kryer për prishje të pazareve të drogës. Qëndrimi në Greqi, që konfirmohet edhe nga bashkëtuesi i tij përgjatë deponimit në polici. Aleksandri përpara ka jetuar në shtetin grek dhe para 6 viteve ka ardhur në Shqipëri. Nuk kam vënë asgjë të dyshimt ose shqetësim tek Aleksi. Përkundrazi, ai ka qenë shumë i lumtur kohët e fundit, pasi dhe bizneset po i ecnin mirë. Çdo ditë Aleksandri kurzioi shkonte tek lokali dhe shkëputej që atje, vetëm për të ngrënë bukë ku frekuentonte restorantet afër lokalit. Bashkëtuesja e viktimës rrëfeu për hetuesit edhe lëvizjet e tij të fundit midis Memalie dhe Tiranës, 3 ditë përpara se të ndodhte atentati. Madje ajo tregon se si konstatoi diçka të pazakontë në serbatorin e makinës, por që Aleksandri sipas saj nuk i kushtoi rëndësi. Në datën 8/6/2022, Aleksandri ka qenë në Memalijaj, ku ka qëndruar deri në datën 9 qershor, ku ka ardhur në Tiranë rreth drekës. Rreth orës 20:00 kemi parkuar makinën tek parkingu i qendrës Kristal në zonën e komunës së Parisit dhe kemi shkuar për të ngrënë darkë tek një restorant. Kur jemi kthyer rreth orës 23:30, kam vënë se ishte hapur kapaku i llamarinës së serbatorit dhe i kam thënë Aleksit. Ai nuk e vrau mendjen fare. Më pas mbylla kapakun dhe kemi shkuar në shtëpi. Të nesërmen kam dalë rreth orës 10 për punë, ndërsa Aleksandri ka qenë në gjumë. Rreth orës 20:20 kam shkuar tek lokali ku kam qëndruar rreth 2 orë dhe më pas jam larguar për në banesë. Aleksandri ka qëndruar dhe pak. Ditën e ngjarjes, e dashura rrëfen se ata u ndanë si zakonisht, pa e kuptuar se ky do të ishte takimi i tyre i fundit në këtë jetë. Ditën e ngjarjes, rreth orës 08:30 minuta, kam dalë për punë. Rreth orës 11 kam folur me Aleksandrin dhe kemi lënë të takoheshim në drekë. Aleksandri nuk ndjeja as i friksuar dhe nuk e shqetësonte gjë. Rreth orës 14:15 minuta më ka telefonuar shoku i Aleksit dhe më ka pyetur se ku ishte ai sepse kishte parë një lajm. Më pas kam marrë menaxherin e lokalit dhe pas këmbëngulljes time më ka thënë se është djegur një makinë tek Tegu, por nuk e dinte nëse ishte ai. Jam nisur për atje, por kishte shumë trafik. Më pas kam folur me kunatin e Aleksit dhe më ka thënë që ishte në spital dhe kam shkuar drejt tij. Një dëshmi interesante është edhe ajo e një miku të tij. Kam një javë që kam nisur punë si topograf. Në kohën e lirë shoqërohesha me Aleksander Sadika, i cili i njihet edhe me pseudonimin Sancho. Me të jam njohur që fëmijë, por kam filluar të shoqërohem më shumë 2 vitet e fundit. 2 muaj më parë ati i kishin hequr patentën pasi e kishin konstatuar nën efektin e alkoolit. Me të kam patur marrëdhënie shumë të mira dhe frekuentonim lokalin e tij në Selit.
Aleksandri merre me administrimin e lokalit dhe fermës së tij në Memalijaj, Sancho Farm Albania. Zakonisht lëvizni me golfin e bardhë të tij me targ AA077PO. Ai lëviste ndonjëherë edhe me një Ford Kuga të bardhë në pronësi të dashurës së tij. Pothuajse një herë në javë iknim në Memalijaj, ku qëndronim 2 ose 3 ditë. Ka raste kur iknim e vinim brenda ditës. Ai ju dha hetuesve edhe disa detaje të tjera të jetës së Sadikajt, që lidheshin me borxhe që persona të ndryshëm i kishin atij dhe që për këtë arsye ishte në konflikt me ta. Nuk kam vënë re asnjë shqetësim tek ai, por as Aleksandri nuk fliste. Ai nuk e kishte borxhe askujt, por kam dëgjuar në biseda dhe më ka thënë se një person që e thërrisnin me pseudonimin Peqa nga qyteti Kuçovës i kishte një borxh prej 15 ose 19 milion lekësh të vjetra. Madje këto ditë Peqa i kishte dërguar një person i cili po ndërmjetësonte që t'i sillte paratë e borxhit dhe ta mbyllte si problem. Në kohën që ja kishte dhënë paratë, ai nuk i kishte t'ia kthente dhe kishin rënë dakord që t'i jepte përqindje interesi. Për kthimin e borxhit po negocionte një tjetër person, i njohur si Robert G, i cili të theu dy takimet me Aleksandrin para se ai të ekzekutohej në mënyrë makabre. Më datë në qershorë jam takuar me Aleksandrin jashtë në qendrën tregtare. I kërkova të pinim kafe, por ai nuk pranoi. Na tha se s'kishte kohë se është në ditëlindje. I tha se kam ardhur për probleme me Peqen dhe i kërkova zgjidhje, duke i thënë që Peqa ja kishte vonuar lekët, por kërkonte ta mbyllte si problem. I tha se do ja dërgoja unë lekët. Aleksandri më përgjigj se s'do të kishin më konflikte. Të nesërmen ne kam takuar bashkë me Gerin te lokali i tij në Astir. I kam dhënë 15.500 euro. Aleksandri më tha që Peqa e kishte borxh 19.500, por unë ju përgjigja se aq lekë më kishte dhënë. Aleksandri kujtua dhe ram dakord. U futëm në makinë dhe i dhash lekët. I kërkova ti numëronte. Në lidhje me ngjarjen, prokuroria po heton në disa pista, të cilat janë vrasje për larje sapesh që lidhen me trafikun e drogës, për shkak të njohjes së tij me pjesëtarin e një grupi kriminal që vepron në Holandë, ose hakmarrje për shkak të së kaluarës së tij, si i përfshirë në një ngjarje në Greqi, si dhe mosmarrveshje për pasurinë. Hetuesit kanë dyshime se Aleksandër Sadikaj nuk ishte një objekt i lehtë për të ekzekutuar, por nga mënyra se si vepruan ekzekutorët, por edhe pse ruaj, ndonë se njerëzit pranë tij nuk e pranuan. Kjo sepse në banesë u gjetën antiplumb dhe dylbi, ndërsa në vendin e ngjarjes u zbulua një pistolet. Ekzekutorët mendohet të kenë patur përgatitje ushtarake, ndërsa ende nuk është zbuluar vendi se ku i është vendosur lënda eksplozive. Hetimet për ekzekutimin mafioz vazhdojnë. Policia shqiptare, sipas deklarimit të ministrit të Brendshëm Bledi Çuçi, do të kërkojë edhe ndihmën e partnerëve të huaj.